Në Lezhë këta qenë ndacak po shtohen frikshëm dit pas dite. Prania qenëve ndacak që qarkullojnë në rrugëve dhe lagjeve të qytetit, është thyer në një rrezik të përditshëm për qytetarët dhe sidomos fëmijët e vegjël. Qenë ndacak besohet se kanë ardhur nga fshatra apo qytetet e tjera. Vetëm pak ditë më parë një fëmijë u sulmua sapo dolin nga pallati e më pas përfundoi në spital. Baba i tij, Pierin Gjoni, tregon se raste si fëmijës së tij janë bërë të shpeshta dhe për këto i drejton apel bashkisë të marr masa. I gjakosun, ti dalin zot derisa janë kryetar bashkisë. S'kena punë me kurkan, s'kena punë partisha, s'kena punë kurjo, ti shërben komunitetit. Shën p. Çat b. Se? Në të orën më rvinë me në harë, zhë ditë në rejnë të, në të ditë. Kanë frikë me dalë gratë e fmite, të që bashkia, kryetari bashkisë është sekretari parë për Lezhën, a i duhet marrë i masa se zbënë që të largohen se, nuk është gjau kje punë. Në bashkinë e Lezhës bëhet e ditur se qenë të ndacak janë drejtuar prej tyre, por nuk mund të i grumbullojnë pas i mungojnë hapsirat. Ende nuk ka një zgjidhje për këtë problem, ndërsa si pas bashkisë duhen gjetur mekanizmat të tjerë me organizata, për mbrojtjen e kafshëve për grumbullimin e tyre.